Mirëmbrëma të nderuar shikues. Një grua është vrarë në qendrën për punë sociale në Ferizaj, ndërsa është plagosur vëllai i saj. Prokuroria themelore në Ferizaj ka konfirmuar se i dyshuari për vrasjen është ish bashkëshorti i viktimës, i cili është arrestuar nga policia pak minuta pasi provoi të arratisej. Vrasja ndodhi rreth orës 14:40, kur viktima bashkë me vëllain, tashmë i plagosur, kishin shkuar për të marrë shërbimet e nevojshme sociale. Viktima ka ndruar jetë në vendin e ngjarjes. Siç mësohet, i dyshuari për vrasjen dhe viktima ishin në proces të ndarjes dhe kishin mosmarrveshje për kujdestarinë e fëmijëve. I dyshuari kishte kërcënuar me armë edhe një punonjëse të qendrës për punë sociale. Kryeministri Albin Kurti dënoi vrasjen e 21 vjeçares në Ferizaj duke thënë se drejtësia duhet të veprojë pavonesa. Ai tha se nuk ka arsye të priten e të dihen detajet e vrasjes. Një grua e Kosovës e vrarë nga një vrasës burr, zemrimi dhe neveria bëjnë garë për brenda secilit qytetar të Kosovës sot. Qytetarja e shtetit tonë të pavarur në qendrën për punë sociale në Ferizaj u çullua për vdekje, ka shkruar Kurti. Një krim tjetër i rënd i cili duhet të marrë dënim maksimal, tha Ministria e Drejtësisë Albulena Haxhiu pas vrasjes së gruas në Ferizaj. Raste si këto na obligojnë që të vazhdojmë punën në adresimin e dhunës me bazë gjinore dhe femicid. Të gjitha institucionet përgjegjëse duhet të jenë të pak kompromis në adresimin e këtyre rasteve. Në këto momente të vështira, jemi me familjen e të ndjerës dhe shprehim ngushëllimet më të sinqerta, është shprehur Ministria Haxhiu. Dërsa mjeku kujdesar në spitalin e Ferizajt ka dhënë detaje për plagosjen e vëllait të viktimës, pra gruas që u vra sot në qendrën për punë sociale në Ferizaj, i cili është 15 vjeçar. Mjeku kujdesar ka thënë se ai tashmë është operuar, ka qenë i plagosur në parakrahun e djathtë, ku në radiografi është vërtetuar se i njëti ka pasur një plumb në plagë. Ortopedi ka intervenuar ku e ka larguar plumbin i cili është dorëzuar policisë, ka thënë mjeku kujdestar në spitalin e Ferizajt. Vazhdojmë me zhvillime e ngjarje të tjera. Presidenti francez Emmanuel Macron ka thënë se në të gjitha çështjet rajonale është i nevojshëm normalizimi i marrëdhënieve mes Serbisë dhe Kosovës. Ai këto komente i ka bërë në konferencën e përbashkët me kryeministrin e Shqipërisë Edi Rama. Macron tha se Shqipëria është një zë i fuqishëm edhe në procesin e dialogut Kosovë-Serbi. Presidenti i Francës, Emmanuel Macron, tha se normalizimi marrëdhënieve mes Kosovës dhe Serbisë është i nevojshëm për sigurinë e rajonit të Ballkanit Perëndimor. Ndërsa, duke folur për rolin e Shqipërisë në dialogun Kosovë-Serbi, presidenti i Francës e vlerësoi lart rolin e Tiranës zyrtare, duke thënë se zëri i saj është i çmuar. Në të gjitha çështjet rajonale, është i nevojshëm normalizimi i marrëdhënieve ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, ku zëri juaj është i çmuar. Shkëmbimet tona të sotme do të lejojnë të vazhdojmë në këtë rrugë dhe të bëjmë bilancin e kantiereve që kemi hapur së bashku për të forcuar partneritetin tonë të çmuar në të gjitha fushat, dhe të gjitha këto kantiere kanë avancuar dhe gëzohen për nënshkrimin pas pak të një marrëveshje ndërqeveritare që do t'i jap një impuls të ri bashkëpunimit tonë. Presidenti Macron përgëzoi Shqipërinë për ecurin drejt integrimit në BE gjatë konferencës për media që e mbajti me kryeministrin Edi Rama, i cili po qëndron për vizitë zyrtare në Paris. Ju e dini se mund të keni besim tek vendosmëria ime për të intensifikuar edhe më shumë. Dua të përsëris angazhimin e Francës në favor të antarësimit të vendit në Bashkimin Evropian dhe të lëvizjes që ne kemi për Ballkanin Perëndimor. Siç e nënvizova para 6 muajve në Tiranë, këtu bëhet fjalë vetëm për Bashkimin e Evropës, për ta bërë më të fortë, më sovrane në kontekstin e agresionit rus kundër Ukrainës, por gjithashtu përballë kërcënimeve dhe sfidave të përbashkët. Këta është gjithashtu një premtim paqeje për të gjithë rajonin.
Kryeministri Rama ndërkaq vlerësoi marrëdhëniet Shqipëri-Francë që sipas tij tashmë janë në një nivel tjetër. Ai falenderoi presidentin Macron për siç tha vizionin e tij për një Evropë të përbashkët me përfshirjen e shteteve të Ballkanit perëndimor. Gjatë kësaj vizite Rama dhe Macron do të nënshkruajnë një marrëveshje ndërqeveritare që do të thellojë bashkëpunimin mes shteteve, veçanërisht në fushën e menaxhimit të ujit, atë të turizmit të qëndrueshëm dhe inovacionit. Në prag të votimit të Asamblejës Parlamentare të Këshillit të Evropës për antarësim të Kosovës në këtë organizat, presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić u ka dërguar letra të gjithë liderve në Evropë me rastin e paralajmërimeve për antarësim të Kosovës në Këshillit të Evropës. Kështu bëri të ditur ministri i Financave i Serbisë Siniša Malis. Sfida e parë për ne është pikrisht Këshilli i Evropës dhe lufta që na pret, ka thënë ai për televizionin Happy, duke shtuar se Serbia do të bëjë gjithçka që të mos ndodhë kjo pritje. Zëvendës ministri i punëve të jashtme Kreshnik Ameti shprehet i befasuar nga mos reagimi i Bashkimit Evropian ndaj fushatës së Serbisë kundër antarësimit të Kosovës në Këshillin e Evropës. Sipas tij, fushata e Serbisë është shkelje e radhës e marrëveshjes bazike dhe aneksit të Ohrit. Në intervistë për Radio Televizionin 21, Ameti tha se pret rezultat pozitiv nga Asambleja Parlamentare e Këshillit të Evropës me 16 prill e po ashtu edhe nga Këshilli i Ministrave në maj. Zëvendësministër Ameti, Serbia po e vazhdon fushatën e saj kundër antarësimit të Kosovës në Këshillin e Evropës. Ministri i Financave i Serbisë bëri të ditur se presidenti Vučić u ka dërguar letër liderve evropian me rastin e paralajmërimeve për antarësimin e Kosovës në Këshillin e Evropës. Si shihni këtë çështje të Serbisë? Është edhe një shkelje e radhës e marrëveshjes bazike dhe marrëveshjes për zbatimin që u arrit në Ohër. Së paku 8 nga 11 pikat e asaj marrëveshje si janë shkelur në vazhdimësi. Shkelja par publike e hapur ka qenë 24 prill, kur Kosova kaloi fazën e par, kur Serbia lobëj kundër, votoj kundër e pastaj kërcënoi vendet të cilat ishin në favor apo ishin konstruktive, pra që nuk e kundështuan antarësimin. Njëjtë është edhe me këtë grupin të cilin e kanë themeluar tashmë, është shkelje e radhës. Për mua nuk është befasi në hapa që i ndërmerë Serbia, befasi është mungesa një reagimi të qartë dhe të fuqishëm nga Bashkimi Evropian si një arbitër që është ndërmjetës në procesin e dialogut. Të martën Asambleja e Parlamentare e Këshillit të Evropës pritet të votojë për antarësimin e Kosovës në këtë organizat. Çfarë presni? Mund të ketë rezultat pozitiv? Po, ne kemi lobuar intenzivisht qysh para aplikimit, përveçanërisht në ditët e fundit. Së fundi kemi pasur një komunikim me të gjithë delegatët e Asamblejës Parlamentare nëpërmjet ambasadave tona, të vendeve njohëse, të subjekteve që sigurisht nuk janë ekstreme, por edhe të vendeve mos njohëse me delegatë të shumë me cilë tashmë kemi komunikim. Dhe është vërtetuar që janë mbi 2/3 e vota, po ashtu njëjtë edhe ambasadori ju në Strasburg ka takuar kolegët e ti të vendeve antare dhe edhe nga i kanal kemi kuptuar që ka mbështetje për votimin me 16 prill dhe gjithashtu kemi komunikuar edhe me drejtuesit e grupeve më të mëdha politike në Asamblejën Parlamentare të cilët janë mbështetës të jashtëzakonshëm të aplikimit ton të cilët gjithashtu kanë lobuar dhe popunojnë që Kosova të ketë mbështetjen e nevojshme që të kaloj Asamblejën Parlamentare suksesshëm. Unë pres që atë ditë të kemi më shumë se 2/3 e votave në favor, dhe ky vjen si rezultat i këtij angazhimi të madh të gjitha institucioneve të Republikës së Kosovës. Po, e presni rezultatin e njëjtë edhe nga Këshilli i Ministrave, pra që do të mbahet në maj. Do të arrihen votat e mjaftueshme për pranimin e Kosovës? Mbështetja është aty, tashmë kjo është e vërtetuar edhe nga votimi 24 prillit të vitit që shkoi, ku ishin ambasadorët ata të cilët votuan dhe ambasadorët nuk japin vot pa udhëzim nga ministrat e punëve të jashtme. Pra tash ministrat e punëve të jashtme duhet ta japin votën e tyre në mesin e muajit maj. Dhe si thotë edhe opinioni i zonjës Bakojani, i cila vjen nga një vend mosnjohës, Kosova tashmë ka plotësuar para kushtet. Kosova është në standardet e nevojshme të Këshillit të Evropës në kuptimin e legjislacionit, madje si thonë juristët eminent në raportin e tyre para raportit zonës Bakojani, në çështje të caktuara edhe i tejkalon standardet ndërkombëtare, pra nuk ka asnjë arsye për vonesë apo kundërshtim të vendosjes në agjendë të aplikimit tonë në maj,
mbështetja për votën në favor është aty. Faleminderit shumë për kohën, zëvendës ministër. Faleminderit për mundësinë. Qeveria e Kosovës ka kundërshtuar vendimin e Parlamentit Evropian për liberalizimin e vizave për poseduesit e pasaportës së Serbisë, për poseduesit e pasaportës së Serbisë të cilët jetojnë në Kosovë. Këshilltari i ZVND-s kryeministrit Bislimi Klisman Kadiu ka thënë se vendimi cënon sovranitetin dhe integritetin territorial të vendit. Kadiu paralajmëroi reagimin e qeverisë ndaj BE-s dhe kundërshtimin e vendimit. Ndërkohë, edhe asistentja në Asamblen Parlamentare Evropiane Federica Wok në një përgjigje për Radio Televizionin 21 ka thënë se vendimi i jep arsye Serbisë që ta destabilizojë Kosovën. Një vendim që mori dritën jeshile nga Komisioni për Liri Qytetare dhe Punë të Brendshme i Parlamentit Evropian, përfshirë edhe ambasadorët e vendeve anëtare të BE-s, që t'i liberalizojnë vizat për qytetarët serb që posedojnë pasaportat të Serbisë, është kundështuar nga qeveria e Kosovës. Këshilltari i ZVND-s kryeministrit Besnik Bislimi Klisman Kadiu tha për Radio Televizionin 21 se ky vendim minon sovranitetin dhe integritetin territorial të Kosovës. Që kur ka njësur kjo iniciativ, dëntojnë e vitit kaluar, ne kemi shprej mosdakursin ton, dhe në këtë rast kemi shprej keqardhjen për atë vendim të marë, sepse nuk reflekton realitetin i cili ndodhet në teren. Kemi thënë që nga fillimi, kemi thënë edhe më herët që këto pasaporta janë ilegale dhe janë të papranueshme, sepse ato i paraqesin qytetet e Kosovës si pjesë të Serbisë, dhe normalisht kjo përbën shkelje të suverenitetit dhe integritetit tonë territorial dhe normalisht nuk mund ta shohim në mënyrë pozitive. Asistentja në Parlamentin Evropian Federica Welt në një përgjigje për Radio Televizionin 21 vlerëson se vendimi i Komisionit për Liri Qytetare dhe Punë të Brendshme i Parlamentit Evropian është për keqardhje. Një herit si pasaj ky vendim i jep arsye Serbisë që të përpiqet ta destabilizojë Kosovën. Unë jam absolutisht kundër këtij vendimi. Në fakt besoj se cënon sovranitetin e Kosovës, pasi jep legitimitet këtyre strukturave paralele që minojnë Kosovën si shtet. Dhe kam frikë se kjo vetëm i jep më shumë fuqi dhe arsye Serbisë që të përpiqet të destabilizojë Kosovën. Jam shumë e shqetësuar. Ligjeruesi i integrimeve evropiane Avni Mazreku kritikon BE-n për qasje kontradiktore sa i përket Kosovës. Sipas tij, vendimi që të i liberalizohen vizat serbeve me pasaportat e Serbisë krijon precedent të rrezikshëm. Arsyetimi që për me pengu diskriminimin është e kundërta, për shkak se ata diskriminohen nga vetë presioni politikës serbe që bëhet që ata të mos pajisen me dokumente respektive të Republikës Kosovës dhe që të mos integrohen në jetën institucionale të Kosovës. Prandaj kjo është e kundërta. Veprimi i Bashkimit Evropian bjen ndesh po ashtu edhe me vlerat e saj fundamentale mbi të cilat është ndërtu Bashkimi Evropian. Këshilltari i qeverisë Klisman Kadiu ka përgjënjeshtuar arsyen që është dhënë në raportin e përpiluar nga deputeti sloven Matjaž, në të cilin thuhet se zgjerimi i liberalizimit të vizave të BE-s për banorët serb të Kosovës është i rëndësishëm për të parandaluar diskriminimin ndaj tyre, që rrezikon të trajtohen ndryshe nga banorët e tjerë. Kadiu tha se ka një rritje të përqindjes së qytetarëve serb që dëshirojnë të pajisen me pasaporta të Kosovës. Sipas tij, veprimet e tilla të strukturave të BE-s do ta pengojnë integrimin e serbëve në institucionet e Kosovës. Arsyetimi që është dhënë është që komuniteti serb është i vetmi komunitet i mbetur i izoluar që nuk mund të ftojë drejt Evropës. Kjo nuk është e vërtetë sepse me arritjen e liberalizimit të vizave të gjithë qytetarët e komunitetit serb, si të gjithë qytetarët e komuniteteve të tjera të cilat jetojnë në Republikën e Kosovës, e kanë të drejtën që të marrin dhe të pajisen me dokumentet e nevojshme dhe pasaportat Republikës së Kosovës në të mënyrë që ta shfrytëzojnë të drejtën e udhëtimit pa viza. Interes prej tyre ka patur, në fakt është rritur në shifra goxha të larta edhe në vitin e kaluar, edhe në fillim të këtij viti kërkesa për pajisen me pasaporta dhe normalisht ky zhvillim në një farë forme e dënon apo e minon edhe integrimin e komunitetit serb pranë shoqërisë në Republikën e Kosovës. Raporti që mundson liberalizimin e vizave për qytetarët serb të Kosovës me pasaporta të Serbisë duhet të miratohet edhe nga Këshilli i Ministrave. Ministri i Mbrojtjes e Jugut Maqedonci tha se NATO duhet t'i trajtojë me seriozitet lëvizjet e trupave ushtarake serbe për rreth kufirit me Kosovën. Në takim me shefën e operacioneve aktuale, divizioni për operacione i shtabit të përgjithshëm të NATO-s, Ariella Vihe, ministri Maqedonci tha
pase gjithashtu kanë biseduar për gjendjen e sigurisë në Kosovë dhe se ka theksuar fakti që vendosja e trupave ushtarake serbe për rreth kufirit me Kosovën përbën kërcënimi në e vazhdueshëm për stabilitetin e Ballkanit. Situata e sigurisë në veri të vendit vazhdon të jetë e brishtë si pasojë përpjekjeve të vazhdueshme të Serbisë për përshkallëzim përmes incidenteve të ndryshme. Njohës të sigurisë nuk e përjashtojnë mundësinë për sulme të reja, andaj theksojnë nevojën për shtim të vigjilencës nga institucionet e sigurisë. Pas sulmi terrorist të 24 shtatorit në banjës këtë zveçanit, Alianca Veri Atlantike e NATO-s rriti praninë e saj ushtarake në Kosovë. Por shtetet të ndryshme antare të Aliancës edhe më tej vazhdojnë të paralajmërojnë për shtim të trupave në vendin ton, në kuadër të përmbushjes së misionit për ruajtjen e sigurisë dhe paqes. Por për disa nga njohës të sigurisë, paralajmërimet për trupa ushtarake shtesë janë një alarm për potencial të përshkallëzimit të situatës. Kjo pëndohë pikësh pasi që ka një qëndreme të sërbëve për mësë pjesëmore në tyre në procesin e vëtimit për, mund të themi, shkarkimin e kryetarëve të komunave me shumicë sërbëve. Dhe sigurisht që këfori ka shqecime tyre dhe nikosishtë në bazë të informacioneve që merë nga strukturat e inteligencës të NATO-s dhe partnerëve të saj, se ekziston rreziku që grupe të organizuara nga Serbia e të cilët janë grupe terroriste që udhëheqen nga struktura të dyshimta mund të deportojnë mendet e Republikës Kosovës për të organizuar një banska tjetër. Ndërkaq për njohësin e sigurisë nga pjesa veriore e Kosovës, Arbenda Shefci, shtimi i forcave të NATO-s bëhet me të vetmin qëllim për të ofruar siguri të mjaftueshme për të gjithë qytetarët. Një vigjilencë, një vendosshmëri për të mbrojtur Republikën e Kosovës dhe gjithë popullin e saj që jeton Republikën e Kosovës, dhe këtu e kam fjalën për të gjitha komunitetet që jetojnë Republikën e Kosovës, sepse NATO është këtu për paqen e të gjithve dhe e shoh vetëm se si pjesë operative të NATO-s. Pas incidentit të dhunshëm të 24 shtatorit, është katërfishuar prania e NATO-s në veri të Kosovës, si dhe janë shtuar patrullimet në këtë pjesë të vendit. Vazhdojmë me informacionet e tjera. Në Akademinë e Mbrojtjes, në kazermën Adem Jashari në Prishtinë, ka nisur java ndërkombëtare e kadetve. Në kuadër të kësaj jave, kadet nga vendet të ndryshme do të shkëmbejnë përvojat ushtarake. Në javën ndërkombëtare të kadetëve, pjesë e aktiviteteve do të jenë kadet nga Shqipëria, Maqedonia e Veriut, Kanada, Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Turqia. Me çrast do të shkëmbehen eksperiencat dhe përvojat ushtarake të shteteve përkatëse. Majorja Mimoza Kudeci, komandante e qendrës për studime universitare në Akademinë e Mbrojtjes, tha se shkëmbimi eksperiencave ushtarake ka një rëndësi të veçantë. Qëllimi kësaj jave është që të njoftoj kadetët e shteteve të ndryshme, të cilët janë pjesëmarrës në këtë ngjarje me sistemin e edukimit ushtarak që Forca e Sigurisë së Kosovës tashmë disa vite e ka ngritur. Dhe është shumë e rëndësishme për arsye se po e bën një farë lloj njohje të sistemit dhe zhvillimit të sistemit ushtarak të edukimit që Forca e Sigurisë së Kosovës ka ngritur me vite. Mundësia jonë që të ftojmë shtete si Shqipëria, Turqia, Kanada, Shqipëria dhe Maqedonia e Veriut dhe të jenë sot prezent këtu dhe prej neve të marrin eksperienca dhe njohuri, është një arritje e cila vlerësohet shumë edhe duhet të merret edhe si shembull edhe për shtetet tjera. Kadeti në forcat hapsinore të Shteteve të Bashkuara të Amerikës tha se ky aktivitet i organizuar nga FSK-ja është një mundësi e mirë për të gjithë pjesëmarrësit. They've been very accommodating and jemi shumë mirënjohës që jemi këtu për të dëgjuar dhe mësuar nga një forcë shumë e vogël, po ashtu për të përhapur njohuritë tonat në kuadër të bashkëpunimit me vendet e tjera, pra të mësojmë nga njëri tjetri se si të integrohemi në fushën e mbrojtjes. Kadetja nga Turqia, Habibe, u shpreh se po ndihet sikur në shtëpinë e saj.
Ajo tha se aktivitetet e FSK-s janë të ngjashme me ato në shkollën e forcave ushtarake të Turqisë. Iltefa Kosova e Gjelorës. Është hera e parë që jam në Kosovë. Janë gjëra të ngjashme që edhe ne i bëjmë në shkollën tonë atje dhe po ndihem sikur në shtëpinë time. Ky program internacional është shumë i mirë dhe kemi qef të vazhdojmë edhe në të ardhmen. Edhe kadeti FSK-s Adhe Ahmeti e vlerësoi këtë organizim si një rast e mirë për shkëmbim përvojash ushtarake. Gjatë kësa jove shkëmbim një uri dhe përvoja tuna që kemi marru gjatë këtyre 4 viteve të studimeve me kadet të ndryshme nga akademi të ndryshme, kështu që kjo është një mundësi e mirë si për shkëmbim të një urive, ashtu edhe për shoqërim dhe për të njohur dhe për të ditur se çfarë kadet e tjerë bëjnë në akademi të tyre është vend. Gjatë kësa jave, kadetet ku do të marri një huri për sistemin e edukimit ushtarak për mes ligjëratave dhe aktiviteteve të përbashkta. Prokuroria Speciale e Kosovës ka ngritur akt akuz në Departamentin Special të Gjykatës Themelore në Ferizaj ndaj 16 pandehurve në rastin subvencionet 6. Ekziston dyshimi bazuar se të pandehurit kanë kryer veprat penale, marrje dhe dhënje rishfeti, keq përdorimi pozitës zyrtare, mashtrim në detyr, falsifikim dokumentesh zyrtare, pengimi të provuarit apo procedurës zyrtare dhe mashtrim me subvencione. Si pas Prokurori Speciale, akt akuza është ngritur kundër 7 të pandehurve në cilësine personave zyrtar, prej tyre 5 të pandehur nga Agencia për Zhvillimin e Bujqësis, 1 zyrtar në komunën e Ferizaj dhe 1 zyrtar në komunën e Vitis. Prokuroria Speciale e Kosovës ka njoftuar se ka ngritur akt akuz ndaj një shtetasi të Kosovës me inicialet MD për shkak të dyshimit se ka kryer veprën penale, krim kundër njerëzimit, shkelje të rënd të ligjeve dhe zakoneve që zbatohen në konfliktet e armatosura që nuk janë të karakterit ndërkombëtar si pas kodit penal të Kosovës. Si pas Prokurorisë Speciale, këto vepra u kryen ndaj vajzave dhe grave të komunitetit Jazid gjatë konfliktit në Siri dhe Irak në periudhën kohore 2014-2017. Në njoftim thuhet se kjo çështje penale tashmë ka kaluar në kompetencë të Departamentit Special të Gjykatës Themelore në Prishtinë për procedurë të mëtutjeshme. I pandehuri gjendet në paraburgim. Lëvizja feministe studentore përmes një aksioni simbolik para rektoratit të Universitetit të Prishtinës ka kërkuar sërish përjashtimin e profesorit Gjevat Krasniqi, ndërkaq u ka bërthirje të gjithë studentëve, stafit akademik, administrativ e teknik të UPS që të bashkohen kundër ngacmimeve seksuale në Universitetin e Prishtinës. Feministe studentore Blenda Aslani tha se këshillit nuk i kanë mjaftuar as një muaj ko, as dëshmit e paleve dhe as 3 seanca për të shqyrtuar rastin për të përjashtuar Gjevat Krasniqin. Sot, çmimin vjetor për mungesë të etikës i andam organit më jo profesional në Universitetin e Prishtinës, këshillit të etikës. I rikujtojmë se në luftën kundër ngacmimeve seksuale nuk ka neutralitet, ose rreshtohesh me ngacmimin dhe ngacmuesit seksual, ose je kundër tyre. Gjevat Krasniqi, për të cilin tashmë edhe policia e Kosovës ka nisur hetimet, ka me u përjashtu prej UPS, zgjidhje tjetër nuk ka. Aslani shtoi se nga protesta që është mbajtur dje para rektoratit të UPS, ka aktivist dhe aktiviste me lëndime trupore nga dhuna e policisë së Kosovës. Dje kemi pas ndërprerje të dhunshme të protestës e cila ka qenë rezistencë paqësore dhe përveç është arrestu një prej aktivistëve, disa prej aktivistëve dhe aktivisteve të tjera kanë pësu lëndime trupore si që mund të përmendim entje dhe mavjosje dhe për të cilin disa prej tyre kanë kërkuar trajtim mjekësor. Lëvizja feministe studentore ka paralajmëruar se nëse nuk përjashtohet Gjevat Krasniqi do të ketë përshkallëzim të formës së protestës dhe bojkotim të procesit mësimor. Universiteti i Prishtinës ka thënë se këshillit të etikës i duhet më shumë kohë për shqyrtimin e rastit të profesorit Gjevat Krasniqi, marë parasysh, si që ka theksuar universiteti, se
edhe denoncimi është bërë shumë më vonë se sa që ka ndodhur. Në një sqarim që ka dhënë UPE-ja lidhur me rastin e denoncimit të Krasniqit për ngacmim seksual nga 27 studente, thuhet se Këshilli i Etikës vlerëson që nuk ka as vend as arsye për dramatizim të situatës. Megjithatë ka shtuar se Këshilli po e trajton rastin me urgjencë. Sqarojmë se rasti adresuar pretendohet të ketë ndodhur para një viti e gjysmë. Përkundër kësaj, rasti është adresuar në Këshillin e Etikës në mes të marsit 2024. Këshilli vlerëson se meriton një hapësirë kohore të arsyeshme për të punuar i lirë dhe për të siguruar që dëgjon dhe shqyrton deklarimin e secilit të përfshirë në këtë çështje, ka thënë UP. Ndërkat që ka bërë thirje që protestat e studentve dhe aktivistëve të mbahen në mënyrë demokratike që të mos ushtrojnë në presion. UP-ja ka theksuar se vendimet e këshillit nuk janë të formës së prerë e rrjedhimisht, se cila palë mund t'i adresoj pretendimet edhe në instancat të tjera përfshirë ato të gjyqësorit. Një numëri me student. Për të tretin vit me radh, Unioni i Turizmit të Kosovës organizoi panajirin ndërkombëtar të Turizmit Kosova 2024. Në këtë panajir po marrin pjesë përfaqësues të shumë vendeve të rajonit dhe të BE-s. Me qëllim të promovimit të turizmit dhe tërheqjes së sa më shumë vizitorëve nga e gjithë bota, për të tretin vit me radh, Unioni i Turizmit të Kosovës organizoi panajirin ndërkombëtar të Turizmit Kosova 2024. Kryetari i këtij unioni, Baki Hoti, tha se numri vizitorëve ndërkombëtar në Kosovë vazhdimisht po rritet. Ai u bëri thirrje institucioneve që ta kenë prioritet turizmin në Kosovë, meqë siç tha, turizmi është një ndër shtyllat kryesore të ekonomisë së një vendi. Përfundimi i vitit 2023 ishte me një rritje mbi 28.4% të numrit të vizitorëve ndërkombëtar të cilët e vizituan Kosovën. Dhe ky trend është duke vazhduar. Nëse krahasojmë janarin e vitit 2024 me janarin e vitit 2023, kemi mbi 50.8% numër rritje të numrit të vizitorëve ndërkombëtar të cilët po e vizitojnë Kosovën. Ndërkaq kryetari i Prishtinës Përparim Rama tha se organizimi i këtij panajiri është shumë i rëndësishëm për kryeqytetin si dhe për të vënë në qendër të vëmendjes potencialin e gjerë që e ka Kosova me bukuritë e saj natyrore, kulturën dhe historinë. Ky panajir ndërkombëtar i turizmit shërben si një qëllim jetik për kryeqytet, vë në qendër të vëmendjes edhe potencialin e madhe të gjerë që e ka Kosova, si kurse një destinacion turistik i pasur me kulturë, i pasur me histori, me bukuri natyrore, mbreslënse, me interes të madhe është që ky panajir nxitet edhe bashkëpunimet të ndërsjellta me subjekteve turistike në rajon. Zëvendës Ministri Industrisë, Ndërmarrësisë dhe Tregtisë, Mentor Arifaj, tha se Kosova në vitet e fundit po tërheq gjithnjë më shumë vizitor. Trendet e numrit turistik ka shënuar rritje, për shembull vitin 2023 në Kosovë kena mbi 1.500.000 në qendrime, ku shumica prej tyre janë vizitorë ndërkombëtar. The National Geographic, ku javën e kaluar, ka përmendur që Kosova është vend i skenës më të re avanturës në kontinentin e Evropës. Pra, Kosova gjithnjë më shumë po bëhet si vend i preferuar turistik. Ndërkaq zëvendës ministri i Turizmit dhe Mjedisit në Shqipëri, Vilma Bello, nënvizoi se marrëdhëniet vllazërore në mes Kosovës dhe Shqipërisë ekzistojnë për tej fushës së turizmit. Shqipëria ka qenë dhe do të vazhdojë të mbetet një mbështetëse e fuqishme e njohjes Kosovës në arenën ndërkombëtare dhe gjithashtu edhe e integrimit evropian të saj. Në kuadër të marrëdhënieve dypalëshe, përgëzoi vullnetin e të dyja palëve për implementimin e të gjitha marrëveshjeve në fushën e turizmit që janë nënshkruar në kuadër të mbledhjeve të dy qeverive tona. Ne bashkë bëjmë punë të mira, prandaj duhet i japim forcë promovimeve të përbashkëta. Panajiri ndërkombëtar i turizmit Kosova 2024 do të jetë i hapur për vizitorë edhe gjatë dy ditëve të ardhshme. Duhet përfundojmë këtë edicion lajmësh, ndërkaq për më shumë informacione klikoni në portalin ton rtv21.tv.